kësaj finale të play-offit të kategorisë së parë midis Shkumbinit dhe Vele Çikut, një pjesë e parë mbyllur pa gola, me pak raste, por me një dominim të lehtë deri diku të skuadrës së Shkumbinit, gjithsesi me shumë pak ngacmime nga dyja skuadra në portat respektive. Vetëm një moment për sa i përket realizimit në dyja kampet, ka startuar dhe pjesa e dytë me sinjalizimin e kryesorit Andi Koçi. Një moment për skuadrën e Veleçikut, me anë të banushit, dhe një moment me anë të futbollistit Mustafaj në portat respektive, por gjithsesi pasjell rrezikshmërinë dur në përgjetur golin e avantazhit në këtë përballje. Kujtoj që është një ndeshje e cila luhet pikërisht për të siguruar një vend në kategorinë e parë me skuadrën e Veleçikut, e cila është në kërkim të fitores për të qëndruar, për të siguruar dhe një sezon tjetër qëndrimin në kategorinë e parë, ndërkohë Shkumbini kërkon për të rikthyer pas dy sezonesh në kategorinë e parë. Pikërisht nga skuadra e Veleçikut do zbrisë një kategori më poshtë sezonin e kaluar në atë ndeshje të zhvilluar në kryeqytet në Selman Stërmasi, kur skuadra koplikase fitonte minimalisht 1-0 ballë Shkumbinit. Por ju kujtoj që paralelisht në këto momente luhet edhe përballja tjetër, Elbasani Luzi, me dyja skuadrat cilat do të arrinë të fitojnë në këtë përballje, si në Tofik Jashari, por edhe në qytetin e Ballshit do të arrinë të sigurojnë rikthimin ose qëndrimin në kategorinë e parë, por të dyja skuadrat cilat do dalin të humbura nga këto dy përballje do të zhvillojnë një tjetër finale midis tyre, pra për të siguruar vendin e lënë vakant nga skuadra e Kamzës. Kjo pjesë e dytë nis pikërisht me karton, do të jetë Lami ai i cili do të ndëshkohet me kartonin e verë tek skuadra e Veleçikut për këtë ndryrje të gabuar. Pra zotë, numri kartonave në fushën e lojës, dy për skuadra e Shkumbinit dhe dy për skuadra e Veleçikut, të ndëshkuar për skuadrën koplikase Bega dhe Lami, ndërkohë të ndëshkuar me kartonin e verë Ekonomi dhe Lila në krahun tjetër. Është momenti i ndërhyrjes, pra me gjinë e cila fokuson edhe shkallët e stadiumit Tofik Jashari me tribunën kryesore të imbushur për të ndjekur këtë finale. Natyrisht janë në tre pozicione në kategorinë e parë vakant. Në lojën katër skuadra, Elbasani, Luzi, Shkumbini dhe Veleçiku. Vetëm njëra prej këtyre katër skuadrave nuk do të arrijë të sigurojë kategorinë e parë sezonin e ardhshëm. Natyrisht Luzi dhe Shkumbini janë në stadin e skuadrës sfiduese për të rikthyer, për të ngjitur në kategorinë e parë, ndërkohë në krahun tjetër skuadra e Veleçikut dhe Elbasani përqendruar me regjinë e cila fokuson dhe kryetarin e bashkisë së Malësisë Madhe Tonin Marina, mbështetja e skuadrës së Veleçikut. Ndërkohë që nëse duket ka një problem serioz për futbollistin Mustafaj, vetëm një zëvendësimi kryer në pjesën e parë, një zëvendësimi detyruar për teknikun Artan Bano, i larguar nga fusha e lojës Nexha, i aktivizuar Bullarin, ndërkohë që duket sërish të pafat skuadra peqinase. Do të jetë një humbje e madhe për këtë skuadër, të paktën në fazën ofensive, në rast se Mustafaj nuk do ja dalë të rikthehet fushën e lojës, duket një dëmtim serioz për sa i përket sulmuesit në kaviljen e tij të djathtë. Me sa duket refuzon të dalë nga fusha e lojës në këtë finale, merr dhe duart përkritjet e publikut të tij. E shkërkon të jetë pjesë e kësaj finale, një pjesë e parë nisur mjaft mirë për sulmuesin, që ndroi në disa momente në hije për të rizgjuar sërish në fundin e fraksionit të parë, por ende nuk ka arritur gjej një moment për të rrezikuar seriozisht portën e mbrojtur nga Vjerdha. Duke në krahun tjetër Besnik Duli ende nuk ka kryer një zëvendësim. Vazhdon të besoj zgjedhjet e tij të para, do ketë këto goditje dënimi skuadra e Shkumbinit. Pra në topi qëndron në pikërisht meta, krosim i lartë, hyrje të zonës, largon për një moment Lami, mbetë topit një zonë të rrezikshme, më pas Bega ka larguar mundësi kundër sulmit tek skuadra e Veleçikut, nuk arrin të nxjerrë si duhet çokaj, por vazhdon të jetë skuadra koplikase me topin kontroll. Smiley, pasimit e Uikaj nuk arrin të vendosin zotrim topit, për më tepër shkakton dhe faul goditje dënimi, faul i shkaktuar në sulm nga skuadra e Veleçikut. Rikthehet fusha e lojës Mustafaj,
pak Eduard Rokitje për sulmuesin e skuadrës së Shkumbinit. Topin thellësi, mbyll për një men mbrojtja. Mustafaj arrin ta prek topin, por nuk shërben si duhet. Mbyll Lami, vazhdon që ndroi e kthyer pas skuadra Veleciku, duket një fotokopje e pjesës së parë, shtyn mjaft mirë skuadra e tij drejt sulmit me ta topi devijuar, ka rivënë me duar. Arrin fitoi mjaft mirë këtë moment skuadra e Shkumbinit. Kërkon të nisë të pjesën e dytë ashtu siç bëri edhe në pjesën e parë. Duke vendosur kundështari në metra saj të fundit, duke vendosur në vështirësi meta krosimi topi devijuar, por lehtësisht në duart e Vjerdhës përfundon, arrin ta kontrolloj portieri. Eviton të goditje nga këndi, vetëm një goditje nga këndi në pjesën e parë për skuadrën e Shkumbinit. Nuk arrin më pas Uikaj. Rivënë me duar për skuadrën e Shkumbinit. Kërkon respektimin e distancës kryesori nga meta. Fredi Zaba, pasaj Mustafaj. Ka shqecimin e Begës, edhe pse i shtrirë, largon topin Bega, më pas mbyll mjaft mirë Kacupaj. Shërben për Uikaj në krahun e djathtë, kapsir Uikaj i shpejt është, kërkon të finte, nuk arrin t'i dalë, por rikuperon topin me shumë zyarsi. Toma fton aksion Uikaj, ka një ndërhyrje të gabuar dhe goditje dënimi. Një moment mjaft i mirë për skuadrën e Veleçikut, arrin të marrë krahun e djathtë dhe kartoni verdh për më tepër për futbollistin Tufa. Tjetër kartoni i verdh në radhë të skuadrës së Shkumbinit. Kam bedhër i dëmduar për një moment. Uikaj mund mjaft mirë të rëkëndëshin Toma, më pas së ndyre gabuar e Tufës ndaj futbolistit Uikaj, tepër i shpejt, tepër i levisëm edhe në pjesën e parë, për duket tjetër panoram në të pjesë të dytë. Dyja skuadra do të kërkojnë natyrisht për ta mbyllur çështjen e kualifikimit brenda hargut të 90 minutave. Krosimi i lartë drejt për drejt në port në duart e Ajazit dhe goditje. Goditje krose e Banushajt. Pozicional Ajazi përpiqet Bega ta mbajë topin në zotrimin e lojtarëve të tij, por nuk ja del. Për më tepër shkakton dhe faull. Ky është momenti. Rrezikon në Bega, ka një kardon verdh. Skuadrat cilat kanë arritur të sigurojnë rikthimin në kategorinë e parë janë Devolli dhe Tërbuni. Skuadra Pukjane, e cila arriti të fitonte edhe finalen e kategorisë së dytë përballë Devollit, vetëm nga pika e parë dhe penaltive. Pasi koha e rregullt dhe koha shtesë përfundoi me rezultatin e barabartë 1-1. Ndeshje e zhvilluar pikërisht në Tofik Jashari, por çojmë të moment krosimi më parë topi kishte kaluar jashtë vijë kuvizuese, do të ketë rivënje fundore për Vjerdhën. Ndërkohë skuadrat të cilat kanë zbritur në kategori më poshtë sa i përket kategorisë së parë janë pikërisht Vora dhe skuadra e Tomorit. Ndërkohë që janë pikërisht tre vende vakante në kategorinë e parë me katër skuadra në garë. Uikaj fton aksion Tomën, arrin vendos zotrim topit. Toma Uikaj mbyll mbrojtja, është një mbrojtje vendosur mjaft mirë në metrat e fundit. Ajo skuadra së Shkumbinit nuk lejon hapësira. Përpiqet se ishte në krahun e djathtë Kacupaj, krosimi i lartë brenda zonës, mbyll kapiteni gjithsesi, mbetet në zonë të rrezikshme. Uikaj ndryje ekonomit e sakt sipas kryesorit. U dal në kundërshtim tani Tufa. Pasimi i shkon pikërisht tek Luca. Lëvizja e tij, e kjo është mbajtja nga Çokaj. Natyrisht nuk mund t'i shpëtoj as pa kartoni të verdh. Denis Çokaj, kartoni i verdh. 6 kartona të verdh në këtë përballje, 3 për secilën skuadër. Ky është momenti. Thank you.
Tjetri bëni me duar, kërkon në fitoj metra. Skuadra Veleciku t'ja delë në këto momente, pasimi drejt Tomës i gabuar është, për nuk arrin në mbrojtja, përfiton në Ujka i gjithje, Ujka i dërgon topin në kraun tjetër dhe shkakton faul për më tepër në sulm. Me futbolistët Kopligas, cilat ishin bërë gati për të fituar një goditje dënimi, por vendimi i Andi Koçit është për këtë faul në sulm të sulmuesit Ujka. Ky është momenti i duelit me Ramazanin. E njës me shpejtësi, skuadra Shkumbinit nuk ka kohë për të humbur në këtë finale, nuk ka del tufa, ka mbetur i dëmtuar për më tepër. Cokaj, topi dërguar në krahun e majt. Smiley, për një moment Toma arrin të kaloj, për më pas mbyllet Bullari. Topin thellësi, kërkohet Mustafaj, për është tepër shpejt Kacupa i arrin të mbyll, mjaft mirë për më tepër, eviton dhe rivënin me duar. Ujkaj, vertikalizimi i tij nuk i del. Topi në vërduar Meta, topi i thellë, duhet për një moment Lami, tjetër i vëni me duar, arrin të fitoj Meta, ta njës posot, skuadra e Shkumbinit, duke mbyllur kundështaj në Meta e fundit, Lani pare për teknikun e Veleçikut, Besnik Duli. Gabon Tufa, rikupron, një bukur Denis Coka i ka apsi për para, kundër sulmi, tre kundër tre, topin thëllësi në kraun e majt, me fat është vendosën zotrim topit, Banushaj, kësimi lartë brënda zonës, në duar dhe Ajazit, nuk arrin të shfrytëzoj si duhet të moment, skuadra Veleçikut, janë zgjatur në metra, janë hapur në fushë të dyja skuadra, duke dalë ndoshta dhe nga skema taktike. Kipën që dyja skuadrat lejojnë apsira, krosimi lartë brënda zonës, Meta ka mbyllur, përpiqet Lami, nuk ja del, vendosë zotrim topit me shpejtësi, skuadra e Shkumbinit, Luca, pasimi tek Lila, Gjyla, së është Lila në kraun e djathë, kombinojnë së bashku Luca, e këthen topin pas për qetësuar, administron dhe qarkullon skuadra Shkumbinit, Ikonomi, topi këtyr pas tek kapiteni, pas Ramazani, ka shqecimin e Begës, presingu i ti, ja del, Pega dhe vendosë në vështërësi kundështajnë e ti. E njësë me shpicika copa i pasimi në kraun djathë, kërësimi Ujkajt njërët zonës, mbyllë kapiteni Gjyra Ramazani, Meta. Topin në drëtim të Mustafa i të arrin të kontrolloj topin, për është i vetëm në sunë, duku në shtarë prantije, mbyllë me shumë zuarësi kapiteni Coka i rivëni me duar për skuadrën e Shkumbinit. Një lojt tepër e shpejt, cila kalon e një raport në portën tjetër, kjo është momenti, arrin bëll mjaft mirë, një moment të vështirë në prapavinë e ti kapiteni Cokaj, rivëni me duar dhe një Meta, në kërkim të futbolistit Luca, topi devijuar nga Lami tjetër, rivëni me duar, spostot totalisht në sumë skuadra Shkumbinit, ka lëvizjet e skuadra Veleçikut me tre futbolistë ngritur në nxemje. E me shumë qëtësi Meta, këtër i vëni me duar, për skuadrën e ti. Kërësimi lartë në shumë dhe parë, mbyllë mbrojtja. Tufash, karton të falë dhe kartoni verdh. Kartoni verdh është i dyti. Është i dyti për Tufën me 10 futbolistë Shkumbini. E pa besueshme, çfarë gafe nga Tufa. Minuta e 59 me 10 futbolistë skuadra Shkumbinit. Do të luaj për më shumë se 30 minuta, të paktën këtë kohë të rregullt të mbetur. Klani parë për Tufën ndëshkohet me kartonin e dytë të verdh. Në harkun e 8 minutave dy kartona të verdh. Dhe gabuar ndaj Denis Cokaj ndëshkohet me kartonin e dytë të verdh. Kjo është ndërhyrje të këmbët e kundërshtarit, kjo është kartoni dyti verdh, pavarësi se ka kërkuar një tolerim, do është Tufa, diçka e tillë nuk vjen as pak nga Andi Koçi.
me 10 futbolista një skuadra shkumbinit. Për pjesën e mbetur, diçka më shumë se 30 minuta loj, nga fundi i kësaj kohe të rregull 0-0, por do të ketë një avantaj, do të ketë një plus më tepër skuadra Velecikut, një lojtar më tepër, natyrisht do të shohim sa do të ndikoj, sa do të arritë ta shfrytëzojë superioritetin numerik skuadra Kopliga, se ishte shkumbini të paktën deri në këto minuta, duke llogaritur dhe pjesën e parë. Ajo e cila ka arritur dominoi, qarkulloi, tregoi më shumë dëshirë, agresivitetin në portën kundërshtare, por nuk ja doli të realizonte. Do të jetë tepër interesante për të parë se si do të reagojë skuadra me një lojtar më pak, por do të jetë tërësisht interesante për të parë dhe lëvizjen e Artan Banos për të rishtuar, për të ndryshuar skemën e skuadrës, ndërkohë që ka probleme edhe për Mustafain, i cili është drejtuar drejt stolit. Shohim se do të arritë rikthehet me 9 futbollistë tani skuadra e Shkumbinit në fushën e lojës. Ka një lojtar të shtrirë, në mos gaboj është Lila, e si loja vazhdon në krahun e majtës. Smiley kërkon të përfitoj, topi gabuar i Smiley, është ngritur në këmbë, ishte futbolisti Luca, i cili mbeti dëmtuar. Balaj, duket se merë zemër skuadra Velecikut pas ati kartonit të kuqë të skuadra së Shkumbinit. Është me 9 futbolist në fushën e lojës skuadra Peqinase, me karton të kusht të nëshkuar në minutën e 59. Tufa ndërkohë jashtë vijave kufizuese se qëndron dhe Mustafaj, por ende nuk kryen një zëvendësim. Artan Bano tjetër futbolist i shtrirë në fushën e lojës, topi larguar pa adresë, lehtësisht dukshëm dhe qartë pozicionimi i skuadrës së Shkumbinit totalisht në metra e saj të fundit. Bëhet gati për të rikthyer dhe Mustafaj. Lami, topin thelsi, kërkon vertikalizimin me Smiley, nuk ja del as pak, nuk e kupton, por më tepër ishte një top tërësisht i gabuar, përfundon në duart e Ajazit. Tani do të jetë skuadra Shkumbinit e cila do të rnis lojën pikërisht nga gardiani i Portos, por ky është momenti për mbeti dëmtuar pak çastë më parë Luca. Bëll bala i përgjithësi është Lila për të rikuperuar Gabon, a i e rikuperon me shpejtësi futbolisti Smiley, shty skuadra e tij përpara. Pasimi tek Denis Cokaj, ka hapësirë, ai mund ta shfrytëzojë këtë moment, por lëshon topin më shumë nga kontrolli, e rrëmben dhe e largon për një moment mbrojtja, por sërish skuadra Kopliga se me topin kontroll. Bega shet lirë futbolistin Kacopaj për të shtopi në krahun e djathtë, ka shqetësimin e kundërshtarit mbetur i shtrirë, por më tepër ka goditje dënimi në favor të skuadrës së Shkumbinit. Protesta nga lojtari Kopligas. Për sa i përket rregullores, futbollisti edhe pse pason një ndërhyrje, nuk duhet kurrësisht ta prek topin me dorë për të ndaluar deri në momentin kur kryesori sinjalizon diçka të tillë. Gabon pikisht mbrojtës i krahut djathtë tek skuadra e Velecikut, Kacupaj. Rivënje me duar për skuadrën Kopliga, se tani në krahun e majt ka një as më tepër, ka një mundësi më shumë për ta shfrytzuar të pjesë të dytë. Përgjithësi rrezikojnë dhe tre futbollistë tek skuadra e Velecikut në rast ndëshkimi një karton verdh. Çem do men, në krahun e djathtë Kacupaj ka hapësirë, topi brenda zonës, kjo goditje! Jashtë përfundon e Ujkajt. Shansi i parë real në portën e skuadrës së Shkumbinit. Kombinim mjaft i bukur. Arrin gjej kohën e dur Ujkaj për të goditur në hyrje të zonës, por topi i tij shkon mbi katër këndëshën e mbrojtur nga Ajazi. Arrin të koordinohet si që duhet, për jo gjej e portën. Nuk arrin të kontrolloj topin. Kacupaj kërkon që cinga tijet të besnik Duli. Meta me topin në bërduar. Tjetër i vërnë me duar, për e të fundit e prek Bega. Sa momentet më pikante të kësaj përballje me protagonistët në fushën e lojës, por edhe me teknikët respektiv, reagimi i Ujkajt pikërisht të pak çaste më parë, edhe goditje
Fal regjisë Radio Televizion Shqiptar, djegur disa nga momentet më pikante të kësaj përballje, të kësaj finale. Nuk ka gola, por ka ritëm, ka emocione, ka grind për më tepër nga dyja skuadrat. Është këtë e tregojnë edhe numri i lartë i kartonave. Denis Cokaj vendoset zotrim topit me shumë zgjuarsi. Cokaj përmbyll kapiteni. Vendimtar në atë ndërhyrje. Arrin të dërgoj topin në thellësi të zonës Banushaj. Topi për Smaili nuk arrin ta kontrolloj. Mbyll Ramazani ishte i vetmi që qëndronte në mbrojtjen e skuadrës së Shkumbinit. Në nxemje tek skuadra peqinase është ngritur Rajčević mes fushori. Duke se ai do të jetë lëvizja e dytë tek skuadra e Shkumbinit. Gjyla kërkon shtyr skuadra e tij përpara, ka mbetur i shtrirë, mbetë ekuilibrin e topit për fall, nuk ka për të. Balaj rikuperon, kërkon nis me shpejtësi sulmin e radhës. Balaj pasimi tek Smaili. Vështrimi drejt zonës e dërgon topin në thellësi tek Lami. Arrin të vendosë zotrim topit, por gabon totalisht Lami me atë prekje. Vetëm rivënie fundore për Ajazin. Gati zëvendësimi edhe tek skuadra e Vele Cikur, me sa duket do të jetë pikërisht numri 9 Delaj. Çojmë se cila do të jetë lëvizja e parë teknikut Besnik Duli. Kemi mësuar emrin e futbollistit i cili do të aktivizohet, me sa duket do të largohet nga fusha e lojës Toma. Tjetë Toma i sakrifikuar i parë tek skuadra e Vele Cikut. Cokaj ka larguar topin në kraun e Djast. I ka bënë këtë shërbim, arrin të rikuperoj Meta, kërkon nis të kundërsun, me sa duket arrin të fitoj këtë goditje dënimi. Shumë zhuarsi Meta. Është momenti për zëvendësimin e parë tek skuadra e Vele Cikut. Do dal nga fusha e lojës Toma. Në fushën e lojës do të aktivizohet numri 9 Delaj. Lëvizja e parë e teknikut Besnik Duli. Duke se nuk ndryshon asgjë në taktikën e tij, një sulmues për një tjetër sulmues. Topi shëndron pikërisht vetë autori i cili fitoi këtë goditje dënimi. Meta, sezimi i kryesorit ka ardhur, niset Meta. Topi brenda zonës, trafik, por kjo goditje e Mustafait shumë larg portës, e mbërtur nga Vjerdha, nuk sjell rrezikshmëri. Pa shqetësuar gardiani i portës dhe në këtë rivënie fundore, plani i parë për Artan Banon. Kacupaj, topin thellësi, askush nuk e lexon, përpiqet Delaj të vendosë zotrim topit, ai Jazi sigurt del për të kontrolluar topin, për të qetësuar, për të dhënë frymëmarrje skuadrës së tij. Natyrisht e vuan. Ngjese një lojtar në fushën e lojës. Arrin të filloj topin Ujkaj. Ramazani ka mbyllur për një moment. Mustafaj. Luca simi tek ekonomi rrotullo dhe i mjaft bukur. Tjetër duel i fituar nga skuadra e Shkumbinit është pikërisht futbollisti Luca, i cili ka mbetur i shtrirë, arrin të fitojë duke shtyr skuadrën e tij përpara. Luhet minuta e 70. Shkumbini 0, Vele Ciku 0 në këtë përballje në Tofik Jashari, por skuadra Shkumbinit luan nga minuta e 59 me një lojtar më pak pas daljes me kartonin e dytë të verë të futbollistit Tufa.
meta tjetër, top brenda zonës, në shtyllën e dytë largon Lami për një moment, përpiqet për të evituar Smiley, por nuk ja del të rivënë me duar, mbetet se ishtë në sundë skuadra e Shkumbinit. Rivënë me duar në krahun e djathtë, tani do tjetë futbolisti Gjyla i cili do të ekzekutoj këtë rivënë me duar. Për me shtetin e shokve ti skuadrës, fton Mustafa e në këthenë se ishtë topin të Gjyla, Shmang Lami në momentin e parë, kërkon Shmang dhe Smiley në krosimi, kërë është totalisht i gabuar, vetëm rivënje fundore për Vjerdhën. Nuk e del të rezikuar skuadrë e Shkumbinit. Pavarësisht se ka një lojtar në pak në fushën e lojës, nuk e ula s'pak ritmin, ndërko kanë bedur i dëmtuar Lami, por skuadrën e Vele Cikut, gjithësi shokët e ti skuadrës e kanë rifiluar për baljen. Meta përpiqet Begat mbaj skuadrën e ti për pare e delin njume, në pas është futbolisti Kacupaj. Ujkaj fton akcion se ishtë të mbrënës një kraun djath, por largon Meta me forcë pa drezisë, si mbyll këto moment rrezikshëm në portën e ti. Është ngritur Lami, ishtë kam bedur i dëmtuar në këtë moment me duelin me Mgjyllë. Delaj arrin me shumë zuarësira, Azani të fitoj këtë rivëni me duar, ndërkohë që përpiqet për marrë mbështetjen e ovacionet e tifozërisë Peqina se futbolisti Luca, klani parë për qendrën mbrojtësin Erlan Azani, me shumë zuarësi arriti të fitonte këtë rivënje me duar për tijet. Kjo është momenti me forcë për gjithësësi për tuar biruar grinta e ti. Tjetër rivënje me duar, nuk e ullas pak rivënje në skuadra Shkumbinit, në kërkim të golit për zhblokuar të finale. Qëndronë në pritje skuadra Vele Cikut, ende nuk ka bërë diferencen për të kuptuar se Shkumbini luan minimitar më pak. Gabon Meta në këto moment, rivëni më duar dhe ndryshoj kra për skuadrën Kopliga, se tani kërpiqet Kacupaj të vendosur në shpeci. Gabonaj, Ramazani ka rikuperuar për tijet, të pasin në kraun e djathtë, Lila, kopi në thelësi për Mustafajn, për është pozicioni pa regull, pozicioni pari pa regull në të pjesë të dytë, është pozicioni i tretë për sulmuesin e Shkumbinit. Gjyla, duke në shtapë antia, largon Lami, rivëni me duar për këtë skuadrës e Shkumbinit. Delfitues për një moment, Banushaj kërkon të ruaj topin e zhvje ku vizuat se ja del me shumë gjuarësi mes fushori. Rinë fitoj të rivënje fundore për skuadrën e ti. Nuk e dhe Lila. Mbeto ku Libri në Bulaj, Delfitues, Uigaj, fiton dhe drejtën e kësaj godit e dënimi, ashton tjetë të përshqetsues për mbrojtën e Shkumbinit, numri 7 i skuadrës e Vele Cikut, Uigaj, Lami, në kraun e majt luan skuadra Kopliga se në këto momente. Pret të mbështetjen e Smiley për të shtopi, arrin ta kontrolloj Smiley, ka shqetësimin e Gjyles së pranë fundorës, krosimi, topi shkon tek Delaj, nuk vendosë si s'duhet, zotrim topin, mbyll Gjyra për një moment, më pas është Gjyla, ka shqetësimin e tre kundështarve, Smiley përpiqet për të rëmbyer topin, nuk e del për më tepër, prekja e fundit është e tiri, vënje me duar për skuadrën e Shkumbinit. Pa fuqishme duket skuadra Vele Cikut për bërë diçka, sidomos pas superioritetit numerik në fushën e lojës, ende nuk e ka treguar diçka tillë për të kuptuar se Shkumbini luan me lojtar më pak. Ujkaj vendos në zotrim topit, Lami efton se ishtë në aksion, në Ujkaj në shtyllën e dytë goditja, Ajazi bën mrekullin gjësi, aksioni vazhdon, Ujkaj topi brenda zonës, largon mbrojtja, Vila ka larguar, rasti
tjetër i përket se ishtë ujkajt dhe ndalët nga Jazi, Bega topi në thelësi në duar dhe Jazi i sigurt pozicional dani Gardiani Portës në duar e kapër, shikoni komendim mjaft bukur të Lamit dhe ujkajt i cili godet në momentin e fundit, por zjatët në maksimum në limitet e tij Jazi për të ndalur topin e goditur nga ujkaj. Reflexe tia zakonshme të gardianit të Portës, ndërkohë gati dhe zëvendësimi për skuadrën e Velecikut, i dyti në radhë dhe skuadrës Koplika, se pikërisht do të tillë në fushën e lojës numër 6 Rajcevic. Është bërë gati. Shumë si do tjetë lojtarë që do të dalë në fusha e lojës, është pikërisht numri 14 Denis Çokaj. Rezikon pasi e ka një karton të verdh, nuk kërkon të rezikoj edhe tekniku Besnik Duli, zëvëndësot pikrisht Denis Çokaj në fushën lojës do tjetë numri 6 Rajcevic. Luhet minuta 7:15, dy zëvëndësime në radhë dhe skuadrës së Velecikut. Shtunë për para Dela i për nuk vertikalizon si shduhet, vendosë sërishë zëtërim topin, bëjullë mbrojtja Ramazani pakalueshëm dhe në këto momente që në mbrojtës i skuadrës së Shkumbinit. Nuk arrinë komendojnë në këto momente Ujkaj si përpishë për vendosë sërishë zëtërim topit, ja Del Ujkaj në dy momente, më pas vjen si njëzimi kërësojt për të edhe në frumarje skuadrës së Shkumbinit. Ky është momenti i pak qasë në parë, kombinimi mjafti bugur i Lamit dhe Ujkajt, u ditje e cila ndalet nga Jazi. Luan rolin e herojt Gardiani Portës, klani parë për Artan Banon, skuadrë ati është në vështërsi. Luan një lirëtar më pak kronë majtë për pijgjët të Bullari, për ka vetëm rivënje fundore. Qëndronë së ishte shtrirë Mustafa në fushën e lojës. Vjenë si e zimi i kryesorit për të ndalur pikisht lojën. Nëse duket nuk ja del më për të vazhduar, në dy momente ja doli për të rikëthyrë në fushën e lojës sulmuesi si Mustafa. Kërkohet për herë të tretë në këtë përballje ndihma stafit mjekësor për sulmuesin e Shkumbinit. Skuadra Velecikut vjen në këtë përballje pas dy humbjeve radhazi, 2-1 përballë Shënkollit, 0-1 në shtëpi përballë Burrelit, dy humbje të cilat ndikuan për të ardhur në këtë finale. Nuk arriti të siguronte qëndrimin në kategorinë e parë në sezonin e rregullt të kampionatit. Ndërkohë fitoria e fundit përballë Vorës 0-1 në transfer, ndërkohë e barazuar përballë Ilirisë 0-0, pas kishte fituar 3-1 përballë Shënkollit. Në 5 ndeshjet e fundit skuadrës Koplikase, dy fitore, një barazim dhe dy humbje. Fiton nga kjo ndalesë Artan Banu, përdorën udhëzimet të tij. Është deri diku të fundit për këtë kohë të rregullt. Kërkon motivoj futbollistët e tij, ndërkohë gati për t'u aktivizuar në fushën e lojës tek skuadra e Shkumbinit është Isaj. I dhe gjë bën edhe tekniku Besnik Duli, uzon të tijet. Është momenti i zëvendësimit. Aktivizohet pikërisht Isaj, del nga fusha e lojës Mustafa, ju përpoq vazhdimisht për qëndruar, por nuk ja doli. Largon mbrojtja këtë top në thellësi. Albano Isaj në fushën e lojës është një emër e panjohur për dyja skuadrat, pikërisht
Ndeshin e sezonit parë për çëng do men Bullari arrin të vendosë për një moment zotrim topit dhe ka goditje dënimi, një faull i shkaktuar nga Kacupa i cili ndëshkodhe me kartonin e verdh. Goditje dënimi, një pozicion të favorshëm, një pozicion ballor me Portën në hyrje të zonës së 16 metrave, shansi ideal për të rrezikuar. Ky është momenti i duelit. Mundësi për të shfrytzuar e skuadra peqinase për të realizuar dhe për të shkaktuar surprizën në këto minuta. Pasi luan nga minuta 59 me një lojtar më pak lani parë për banon, ka ankth tani në pankinën e tij, por edhe në fytyrën e vet teknikut pranë topit, pikërisht sapo futur në fushën e lojës Albano i saj ka shansin në prekin e parë për të realizuar një gol që do të vlej një sezon të tërë për skuadrën e Shkumbinit. Gjithashtu pranë topit qëndron edhe Meta. Ka qenë trokitje nga tifozëria e Shkumbinit. Luhet minuta 81. Sjellzim i gardhur është Albano i saj, goditje e tij, traversa nga gjithësi, përpiqet Luca për të rikthyer sërish, goditja largohet mbi vjen fatale nga mbrojtja. Meta përpiqet mbajt tjetër përpara. Topi i goditur ndalet në nisje i saj sërish. E dërgon në krahun tjetër tek Bullari, por duke një topi fort nuk arrin ta kontrollojë. Mban brenda vjen kufizuese tjetër ndërhyrje dhe ka rivënë me duar, ka rivënë me duar. Nuk ja del, ta mbaj brenda vjen kufizuese për të çuar goditjen. Traversa ndalë Shkumbinin për ngolit. Albano i saj në pregën e parë të topit, në kush që ka karton të verdhë dhe për Lucën. Karton i verdhë dhe për Lucën për të ndërhyrje. Gjithsesi, rasti i parë konkret, rasti i parë serioz në këtë përballje për skuadrën e Shkumbinit vjen në minutën e 81. Në dyshë janë minutat e fundit, minuta cilat janë tërsisht agresive. Dela i kërsimi, Uika i nuk arrin ta marrë siç duhet, prekja e fundit, presa e tij nuk shërben për asgjë. Ka vetëm rivënje fundore. Në kohë që shikoni ka dhe tension në fushën e lojës midis Metës dhe Kacupait. Një situatë e cila kalon e gjitha për para syve të kryesoj të Andi Koçin, ndërkohë ndërhyn dhe tekniku Bano. Përqetësuar do tjetë, përqetësuar Gjylën. Një tjetër ndeshje e cila shkon në rrjedhën e tensionit, ndërkohë ky është momenti. Loja ishte tërsisht e ndaluar, por vazhdon këtë konfrontime midis futbollistëve, ndoshta për momente të kaluara midis Metës dhe Kacupait. Të dy janë ftuar. Mbrojtës i Kraudiat rrezikon pasi ka një karton të verdhë. Ndërkohë ky është momenti ku tensioni kalon dhe vetë pankina e Shkumbinit me teknikun Artan Bano dhe me Gjylën. Fair play midis dy lojtarëve, por gjithsesi duket se situata nuk është tensionuar akoma dhe është këshillimi i fundit. Ai i cili rrezikon më shumë është pikërisht mbrojtësi Kraudiat, tek çfarë Velicikut është i ndëshkuar me kartonin e verdh. Po është këshillimi i fundit për të dy futbollistët. Meta. Topin thellësi. Dyll Lodja. Lami. Pasimi tek Rajcevic, se ishtë Lami për Gabon, i konomi rikuperon. Lila më pas, ka shqesimin e Rajcevic, për pishet të i rëmbi topin, nuk e dela i. Gjithi Lila, i konomi. Sën topin pas për qëtësuar tek Gjyla në vështërsia i për jadel. Lila, topin kësuar tek Meta.
Adresku i fundit në zonë kështi vetëm mbrojtës i Balaj e këthen shumë metra pas të kë Vjerdha. Fton akcion në kapitenin Çokaj. Balaj, këtë në qështu skuadrë të për para. Smiley. Smiley ka shqesimin e Lille, Smiley kërkon depërtimin, ja deli në moment më pas vjen Dima Ujkajt pasimi, së është tek Smiley për mbyllë Ramazani, i pa kaluashëm në këtë përballe, i vetëm që ndonë në kraun tjetër Kapçupaj, të më shlikuar tek Çokaj, në këto moment arrin të ftoj Kapçupaj, Bredisi, pasimi tek Lami, nuk arrin dhe nëzë zotrim të rrit Gabon dhe Dele, për më tërë ka një pozicion të parregull për futbolistin Lami, dhe cilë e ndërpridet këtë jugodirë dhe një për skuarën e shkëmbinit. Ka një parë dhe për teknikun, Besnik Duli. Kështë momenti më i mirë për skuarën e shkëmbinit, në minutën e 81 në atë goditje, dënimi goditja e Albano i sajt. Në pas Luca, momentin e parë i vjen ndihmë Travesa, por më pas Vjerdha bën mjaft mirë detyrën, eviton atë goditje me atë prekje të lehtë, më pas largon kapiteni Çokaj thuajse mbi vijën fatale, duke mbajtur ende në lojë shpresat e skuadrës koplikase. Gabon Ujkaj rikuperon me shpejtësi Gjyla, topin thellësi Luca. Bullari, ka shqecimin e kundështaj të shëndyrë topi, pa faul, më njësën në kundështun të një skora vele cikut, pasimit e Gdelej, Gabon të topa njështë të futbolisti Kapçupaj. Në të ishë minurë dhe fundit është përshëndruar, të bëja skuadrat, të gabuar në pasimet më elementare, rivëni me duar, meta. Kapçupaj funtur në zonë të rezikshme, Bega një garin nga mbaj bërnda vje ku vizua se këtani parpër Artan Banu ka një vojtë shumë pjallë e për qartë imajë i ti, për qartë fytyra totalisht e tensionur, totalisht në pështim në emocionëve fundit të kësaj përbalje. Ramazani, Gabon atë pasim, më pas është Balaj cili rikuperon topin. Shtyu skuadra e tij për para, gjithë Balaj ka shqecimin e Isajt, e dërgon topin tek Smiley. Një vështrim drejt zonës, e dërgon në kraun tjetër, por është meta i sigurt, arrin të rikuperoj topin. Ikonomi, shërben një bukur tek Luca, si mbyllet në momentin e fundit nga kapiteni Çokaj i cili shkakton faul më pas. Duke një skuadrë pa ide dhe në këto minuta skuadrë e Vele Cikut nuk ka arritur as pak të shfrytëzoj superioritetin numerik, luan për më shumë se 30 minuta me një lojtar më shumë në fushën e lojës, vetëm një rast të Ujkajt, as gjë më shumë për të theksuar. Kështë shumë pranë edhe për të pësuar golin në atë goditje dënimi, kështë fatin me vete. Balaj ka mbyllur Rajcevic. Topi këtër pas, tek Smiley. Luhet minuta 88 e kësaj përbalje. Lami e dërgon topi në kraun tjetër, por sësh meta për të mbyllur. Gabon në më pas meta. Tjetë topi rekuperuar për ti pa faul. Në thelsi Balaj rezikona dhe pregjet të topit. Ka shqecimin e Lucës, gjithë një Balaj e dërgon me saksida një tek Smiley. Rajcevic Gabon totalisht. Bon totalisht në sfushori i skuadrës e Vele Cikut, ndërko lë është ndalur për tjarë në ndim metës e cili kam betër dëmëtuar. Isi duhet vazhdoj loja merë dhe konfirmimin e vetë lojtarit kryesori Andi Koçi. Smiley, topin thelsi, kërkot Lami, një prekje e letë për Dele, nuk vendosë zotrim topit kjo fundit, pas vjendim dhe Bega për mbyllë Bullari për një moment, Ikonomi, levizje mjaft e bugur e ti me fin të shmang, dy kundështar Ikonomi, por arron të marrë dhe topin me vetë më pas, faul i shkaktuar pikish nga Ikonomi, du të bërë kujdes,
se ka një karton vetë nga pjesa e parë. ...30 sekonda nga fundi, janë grimsat e fundit të kësaj finale të cilat luhen në këto momente 0-0 pa fitues dhe në këto momente kjo finale midis Shkumbinit dhe Veleçikut. Çokaj topin thellësi, është Lima, Ajazi del, grushtoni sigurt. Luca e kthen topin pas, shumë pak alternativa për të mos thonë as pak. Detyron si topin pas Gabon. 4 minuta shtesë. 4 minuta shtesë në përfundimin e kohës së rregullt në fundin e këtij takimi. Mirë zyrta është në kohën shtesë. 10 minuta e parë nga 4 të akorduara. Një arbitri i katërt, Klodian Shahini. Ka rivëri me duar për skuadrën Veleçikut, nuk është as pak i këtij mendimi tekniku Artan Bano. Nga momenti kur skuadra e tij luan me 10 futbollist, vazhdimisht kontrollon kronometrin e tij. Rivëni me duar. Lami nuk arrin të kontrollojë pavarësisht se vendosin zotrim topit për një moment mbyll mbrojtja me Metën. Balaj gabon atë pasim, më pas është skuadra e Shkumbinit me Lilen dhe Lucën. Ky fundit nuk vendos zotrim topin, mbyll Balaj. Totalisht e vendosur në metra e fundit skuadra Shkumbinit. Bega rrezikon në mbajtjen e atij topi, por ja del shmang kundërshtarin. Pasim në krahun e Majtek. Smiley fton aksion Ujkaj në hije prej minutash. Mjaft bukur kombinimi tek Smiley, mbështet Rajčević për të është topi. Nuk arrin të godas Rajčević. Tjetër goditje, këtë totalisht e gabuar Smiley, i cili tentoi goditjen. Nuk ja del as pak. Çfarë shansi u mbet mes fushori i sapo futur që në pikërisht nisin e këtij aksioni, kombinim mjaft i bukur i Ujkaj dhe krosimi brenda zonës, Rajčević e kërkon topin në momentin e parë. Shkon në drejtim të tij, më pas nuk arrin të koordinohet, shpërdoron një mundësi pikërisht në frymën e fundit të kësaj finale. Ky është momenti. Ndikon jashtëzakonisht shumë edhe ndërhyrja e Ramazanit. Vënë fundore për këtë pikërisht portieri Ajazi. Mbyllet dhe minuta e dytë e kohës së shtesë prej 4 minutave të akorduara. Topi në zotrimin e kapitenit Çokaj. Pega. Një Pega me topin kontrol, pasimi i tij tek Delaj ndryn me shumë zyrësi. Reguar topin. Kapiteni Gjyra. Kacupaj. Pega. Kacupaj. Smiley, ka kaluar në krahun e Djathani Smiley, ka lënë krahun e Majt. Gabona i moment kundërshtimi tek skuadra e Shkumbinit, por mungojnë forcat në sum. Bullari, topi i dërguar tek Isai, ka hapësi përpara. Isai në vështrim drejt zonës, topi tek Luca, pozicioni është në rregull në krahun e Majt, shansi për të rrezikuar për skuadrën e Shkumbinit. Krosimi i lartë në shtyllën e dytë, shumë metra. Prapa duhet vrapoj Lila, por nuk ja del vendosur zotrim topit Gabon. Lami në dy momente. Kërësim totalisht i gabuar i Lucës në krahun e Majt, kur kemi hyrë në minutën e fundit të kohës shtesë. Luhet minuta e 4, 0-0 në Tofik Jashari midis Shkumbinit dhe Veleçikut. Shansi i fundit ndoshta i këtë kësaj përballje për skuadrën Koplikase. Kacupaj, topi shkon në krahun e Ujkajt, por Dela Jazi i sigurt. Ndërë më të mirë në fushën e lojës, portieri Ajazi. Luca del fitues për një moment, dhe i Balaj gjithnjë Luca, por më pas e kthej që ndërmbrojtës i për të rikuperuar topin. Ja del, shansi fundit ndoshta, Bega. Gjithnjë Bega, por vjen sinjalizimi i trefishi kryesorit Andi Koçi, nuk ka fitues në kohën e rregullt të midis Shkumbinit dhe Veleçikut. Do të jenë dy pjesë shtesë nga 15 minuta në dispozicionin e dyja skuadrave. Ende nuk ka fitues në Shijak, në Tofik Jashari midis Shkumbinit dhe Veleçikut.
Këtë që skuadra është kombinit luan një lojtar më pak nga minuta 59 pas daljes me kartonin e dytë të vertë futbolistit Tufa. Por për skuadrën e Veleçekut duket se diçka e tillë ende nuk është ndjerë në fusha e lojës, ende nuk shpak pakën të rrezikoi të shfrytëzoi superioritetin numerik Lukia Dela Spak. Edhe që ishte shumë pranë golit në minuta 81 Albano i saj ato goditje dënimi. Këtë pikisht disa çaste pushimi për dyja skuadrat, për Xhibrilo që ishte në fusha e lojës u luaj dorë 30 minuta të shtesë. Në rrasë nuk do të kemi fituës, do të shkojmë pikisht në goditjet e 11 metrave për gjetur një fitues. Në rrisë shkumbini dhe Veleçiku dhe në të momente ende nuk kemi një emër fituesi gjithë dyja skuadrave. Gjithë si njerëzimi i kryesorit Andi Koçi. Trupa gjykuese është vendosur në mesin e fushës lojës për të pritur dyja skuadra do të ketë një tjetër short në këtë përballje. Gjithçka do të rinisë nga fillimi, por këtë herë do të jenë 30 minuta në dispozicion në këtë kohë shtesë. Si njerëzimi i kryesorit për të ftuar skuadrën e shkumbinit, natyrisht lodhja e shpenzimi i energjive kalon në krahun e skuadrës Peqina se luan prej 30 minutash diçka më shumë me një lojtar më pak pranë kryesorit Çokaj dhe pritet kapiteni i shkumbinit. Veleçiku e cila do të nisë të shtesë të parë nga mesi i fushës. Shkumbini do të spostohet në krahun e majtë ekranit për të mbrojtur portën, ndërkohë në krahun e djathtë ekranit do të jetë pikërisht skuadra e Veleçikut. Klani i parë për kryesorin Andi Koçi, shumë punë për të në këtë përballje, natyrisht një finale e cila pritej e tillë, rezultoi e tillë në fushën e lojës, tepër e fortë, tepër e luftuar, por ende pa fitues. Ende nuk ka gol në Tofik Jashari. Thank you.
Gati sinjalizimi i kryesorit për startuar shtesa e parë. Ka ndur sinjalizimi, starton kjo shtesë. Në topin e parë të skuadrës Kopliga se në kërkim Ujkaj në kraun e majt nuk e Delta kontrolloi topin. Natyrisht i vetmi i cili qëndron më i diferencuar nga shokët e skuadrës tek shkumbini është Luca. Do të jetë ai cili do të mbuloj rolin e një sulmuesi. Një rol i arnuar pas daljes së Mustafajt në fusha e lojës. Banushaj. Topi këtë shumë metra pas tek Balaj. Fton aksion Begën. Topi në kraun tjetër tek Kacupaj. Smiley. Ka ndryshuar dhe lëvizje tekniku Besnik Duli kalon në kraun e djathtë. Tani Smiley gabon për një moment Kacupaj i arrin të fitoj meta, por mbyll kapiteni Çokaj Banushaj. Topi shkon tek Dela i efton aksion me njerë Ujkajn, por mbyll mbrojtja shumë vështërsi ja del Gjyla. Vendosë zotrim topit Ekonomi, dy kundështar pranë ti, rrezikon Ekonomi, gjithsesi topi ti nuk largohet si duhet. Ujkaj vendosë zotrim topit, fiton të goditje dënimi. Kjo është momenti i duelit. Banushaj topin thellësi, Ujkaj nuk arrin të devijojë, mbetën një zonë të rrezikshme. Rikuperon Isaj topin. Mbet Bega, por rikthehet për ta rikuperuar po vetja. Delt fitoi këtë godije dënimi. Faulli shkaktuar nga Albano Isaj. Me futbolistin i cili ishte i dënuar pikrisht për ngjarjet e ndodhura një vit më parë në të njëjtën ndeshje, shkumbini Veleciku luaj në të njëjtën finale për të njëjta objektive. Ishte skuadra Veleciku dhe e cila ja dilte të fitonte 0-1 ballë shkumbini duke zbritur këtë fundin në kategorinë e dytë. Dhe natyrisht në fundin e takimit tepër gjak 20 Albano Isaj u dënua nga Federata Shqiptare e Futbollit nga Komisioni i Disiplinës, por vetëm pak ditë më parë është falur dënimi i tij, sot zbret në fushën e lojës. Erdhur në këtë përballje si zëvendësues, Çokaj largon topin përpara drejtës, vendoset në zotrim topit Ekonomi. Luca më pas gabon për një moment, është Ramazani me topin kontroll, ka mbetur i dëmtuar Luca. Goditje dënimi sipas kryesorit. Është momenti i duelit. Luhet minuta 94, së ndryshe minuta e 4 e shtesës së parë. Klani parë për Besnik Duli, nuk ja del skuadra ti ta mbyll në argun e 90 minutave, dhe pse në 30 minutat e fundit ka luajtur një lojtar më shumë, nuk arrin ta shfrytëzojë superioritetin numerik Ekonomi. E majta e tij totalisht e gabuar, goditja e Ekonomit. Tentoi befasin, por nuk ja doli gjenda sportën. Rivënia fundore për Vjerdhën. Kacupaj. Topin thellësi, kërkot pikrisht Rajcevic, arrin ta prek për një moment, Ujkaj, goditja e tij Jazi, arrin ta kontrolloj, për çfarë u mbet Ujkaj, i dalje pa llogaritur e Jazit, mund ta shfrytëzonte ndryshe këtë situatë, të moment skuadra Veleçikut, ky është momenti, prekje e lehtë, Rajcevic më pas goditja, kërkoj një sombrero, Ujkaj nuk ja doli, është dhe një goditje më të fortë, një goditje më potente, kërkoj bala i rezikon në maksimum. Shumë pranë golit skuadra e Veleçikut me të njëjtin autor, Ujkaj është i vetmi i cili përpiqet për bërë diçka tek skuadra Koplikase. Banushaj. Topin thellësi. Mbyll mbrojtja. Bullari ka larguar. E top pa adresë përfundon në kontrollin e Kacupajt, të ul mjaft bukur ai shmang kundërshtarin e parë, pas gabon meta rikuperon, ndal në kundërshtim, por nuk ja del. Zërisht ndihet lodhja.
më shumë tek skuadra e shkumbinit. Banusha në krahun e majt tjetër, to brenda zonës, shkon në shtyllën e dytë, arrin ta kontrollojë Smaili, shmang në metën pasimit tek Lami, ideja ishte mjaft e mirë, por nuk arrin finalizoj. Me dorë dëmtuar për një moment kapiteni i skuadrës së Shkumbinit. Topi brenda zonës në duar dhe Ajazit. Qetësisht arrin ta kontrolloj topin madje. I dhën fitoj sekonda të vlefshme për i dhën frymarrje skuadrës së tij. Tepër i fort topi i Ajazit, mbyll mbrojtja, Banusha e kap sipër para gjithnjë, Banusha e shtyn skuadrën e tij përpara, mbështet dhe ujka i për topi i thjeshtë i gabuar, lexon Gjyla me shumë zyrtësi. Me shumë zyrtësi, me shumë elegancë arrin të fitojë këtë rivënje me duar. Gjyla, klan i parë për të. Lila gabon për një moment, gjithsesi. Topi preku prej fundit është nga ujka i tjetër rivënje me duar në të njëjtin pozicion. Se është për skuadra e Shkumbinit, klani parë për Ujkajn, shumë energji të shpenzuar për ti në këtë finale, për duket se është i vetëm në fazën e sulmit, askush nuk e mbështet, ashtu si të zhuhet, sulmuesin, Ujkaj. Luca, prekja e cila nuk shërben për askën për shodhe ti skuadrës, Rajcevic, Topi dërguar në krahun e djathtë është Kacupaj. Kërkon se ishte Rajcevic një prekje lehtë e tij, nuk arrin shërbesë si duhet, mbyll Ramazani. Loja e cila në të fillim të shtesës së parë me shumë gabime nga dyja skuadrat. Bega, topi i cili shkon në krahun tjetër, ndryshon tërësisht kursin e lojës tek Banusha, i nxitohet ky fundit gabon. Ekonomika rikuperuar, topi tek Gjyla. E kthen mjaft mirë duke mbajtur brenda vijeve kufizuese balaj me vështirësi, por mbyll mjaft mirë. Topi dërguar tek kapiteni Çoka, i cili nuk mendohet dy herë për të nisur para, por gabon dhe ai. Ramazani në vështirësi, një topi larguar pa adresë, rivënje me duar në krahun e djathtë për skuadrën e Veleçikut. Gabon se ishtë kapiteni Kopligas, Lila, është i shpejt Lila, kam bështetën e Lucës, gjithë një Lila, nëzitohet, nuk arrin pasoj, komplikon gjithka në këtë aksion, mund të kishë shërbyrë për Lucën. Në humbi mundësin, topi në krahën e majtë, të ujka i shërben të klami, nuk arrin vendosë zotrim topit pasi, e largon nga kontroli Gjyla. Topi cili përfundon në kontrolin e Ajazit. Balaj me forcë ka rritur e largoj topin. Bega, Selsi, Lami, një prekje pa nevojshme, topi shkon në drejtimin e Delajt. Bega sërish, regulatori në mesfushin e skuadrës së Veleçikut në këtë finale. Rajcevic, topin Selsi tek Ujka, i arrin ta gjej mjaft mirë, por nuk e kontrollon siç duhet sulmuesi. Nuk arrin të marrë topin siç duhet Ujkaj. Pozicion për të rrezikuar, mbyll mjaft mirë Gjyla, topi që përfundon në duar dhe Ajazit. Luca nuk arrin të bëjë diçka i vetëm, arrin të fitoj këtë rivënje me duar. Skuadra e tij merr trokitin nga publiku Peqinas. Shani Papara tan banon. Ashdon që ndrojnë në këmë për të mbështetur skuadrën e ti, ndërkohë e merë me shumë qëtësi skuadra Peqina se këtër i vënje me duar. Në dërgjë do të kërkojt fitoj sekonda, ndoshta alternativa dhe zidhja më mirë e skuadrës së Shkumbinit, shë u ditet nga piga e barë dhe penaltive. Në bandë brënavia ku vizua se Gjyla, Levis Bukur Lila,
për gabon totalisht Gjyla, mbeti i shtrirë një prekje panevojshme e tij, topi që doli jashtë vijë kufizuese. Gjyla mban drejt vijë kufizuese, Lila ka shësimin e banushaj, gjithnjë Lila afton aksion për gabon totalisht Bullari. Smiley në rolin e një sulmuesi krau, Smiley Kacupaj fton aksion mjaft mirë Smiley. Bega luan në zonat ngushta, skuadra Veleçikut gabon tërësisht. Lami gabon dhe i ekonomi rikuperon topi larguar prej tij, si Kacupaj tjetër topi gabuar, jep mundësi skuadrës së shkumbinit, por një top në sallësi nuk arrin të vendosën zotrim topit. Luca Balaj shtyt skuadrën e tij përpara me këtë hap galopan. Balaj e dërgon tek Banushaj, fton aksion Ujkajin, arrin ta marr mjaft mirë Ujkaj, gjithnjë Ujkaj e ka dy kundërshtar pranë tij. Ujkaj pranë fundores, krosimi brenda zonës, Lami nuk arrin ta kontrollojë siç duhet Rajcevic, por ka shkaktuar faull më parë. Lami duhet i kursej protestat pasi ka një karton të verdhë të shkuar në minutën e 47 sapo filloi pjesa e dytë. Ky është momenti i duelit. Del fitues Ramazani i pakalueshëm qendërmbrojtës i skuadrës së Shkumbinit. Banushaj këpiti devijot, rivëni me duar për skuarën e Veleçikut. Rajcevic dërshon të rësish kurse në lojës, kërkohet Smiley mbyll mbrojtja. Isaj fton aksion Bullarin në topi gjatë në thelësi pa adres. Balaj sulmon me forcat shumë të skuadra Kopligase, për nuk ja del. Vendos në vështërsi Ajazin. Balaj sërish ka shqetësimin e Lucës, shërben tek Banusha i cili gabon, më pas është Luca, Lila, Ekonomi. Isaj ka shqetësimin e Begës, topi i tij tek Bullari në krahun e majit, ka shqetësimin e Kacupaj, të arrin lëviz mjaft bukur, por nuk arrin ta mbaj brenda vijeve kufizuese. Këllisë së bashku me topin për një moment, si e zonë asistenti Herali Saku. E njësë me shpeci Bega. Rajcevic një zonë i vetëm, mund shtu skuadra e tij për para. Pasimi tek Balaj, kërkon topin në krahun e majt, Ujkaj shërben tek Banushaj, ka shqecimin e kundërshtarit. Banushaj një top pa adres, një top totalisht i gabuar. Flan i parë për Banushajn. Luhet minuta 104. Një minut nga fundi i shtesës së parë. 0-0 mbetemi. Kalojnë 14 minuta. Kontrollon kronometrin e tij kryesori Andi Koçi. Lila në dosë zotrim topit, e ruan mjatë bukë për të avirë kufizuese, për shërbimi ti është i gabuar. Rivënje me duar për skuadën Veleçikut. Qëmë se do të ketë shtesën bi shtesën në këtë pjesë të partë pakten. Vjerdha kalon zonë e ti Vjerdha, pasimi të kë kapiteni Çokaj. Topin thellësi në krahun e majt, atje ku është Ujkaj, arrin ta prek shërben, por askush nuk është aty për të lexuar pasimin e tij. Vazhdon tjetri vetëm në fazën ofensive. Ujkaj shumë energji të shpenzuara prej tij në këtë finale, por ende nuk ka finalizuar. E tentoi portën në dy momente, e të parin nga bojë, në dytin u ndal nga Ajazi. Luca vendosën zotrim topit, por e rikuperon me shpejtësi Kacupaj. Thank you.
Vincin Lezimi, mbyllet shtesa e parë, nuk ka fitues. Vazhdon 0-0 në Tofik Jashari, ka edhe 15 minuta në dispozicion për dyja skuadrat. Për gjetur një fitues e cili vazhdon të mungoj, dhe pse janë zhvilluar 105 minuta loj, pa llogaritur 5 minuta shtesa të akorduara në harkun e 90 minutave. Një pushim i shkurtër për dyja skuadrat për të rinisur sërish me 15 minuta të mbetura. Kthehen në fushën loz dyja skuadrat për të mbyllur dhe shtesën e dytë të kësaj përballje, të kësaj finale. Ende nuk ka një fitues midis Shkëmbinit dhe Veleçikut. Pjesë e dytë e cila do të nis pikërisht nga këmbët e Peqinasve. Gati kryesori pritet vetëm sinjalizimi i tij për startuar dhe 15 minutat e mbetura ka startuar shtesa e dytë e kësaj finale. Isaj topi gjatë në kraun e djathtë, kërkohet të shpejtësia e Lilës në vështirësi, bale e kthen pas tek Kvjer dha një zonë të rrezikshme, ndërlikon gjithçka në gabuar e Lilës. Rrezikon maksimum Lila, jo vetëm për këtë ndryhje ndaj portierit Vjerdha, por e ka një karton të verdhë. Një ndërhyrje në limitet e kartonit. Ky është momenti. Banusha e topi shkon tek Rajcevic, fton aksion Smailin, vendosë zotrim topit futbolisti. Tjerë topi kësuar tek Rajcevic, ka një devijim. E më në fund vjen goditja e parë nga këndi. Goditja e parë nga këndi për Veleçikun vjen pikërisht në minutën e 107. 107 minuta për të parë një goditje të parë nga këndi dhe për më tepër është goditja e dytë nga këndi në këtë finale. Në similar në shtunën e dytë totalisht i gabuar nga Ujka, i po përpiqet për ta mbajtur në kontroll, nuk ja del dhe më pas Smaili. Statistika të vakta në këtë finale,
me pak raste nga dyja skuadrat, vetëm dy goditje nga këndi, një për secilën skuadër në pjesën e parë të përballjes për shkumbinin dhe vinte minuta 107 për të parë goditjen e dytë nga këndi. Ky është momenti kur Smalaj del së bashku me topin, ja zhvije kufizuese. Duket se edhe Kopligasit nuk kanë më fuqi në këmbët e tyre. Smiley. El fitues në momentin e parë në dytin në mbet topin Meta me tepër force, me tepër grind arrin fitoi edhe këtë goditje dënimi. Në kohë vjen dhe zëvendësimi i tretë tek skuadra e Veleçikut do të hidhet në fushën e lojës Shekaj do dal Delaj e pabesueshme. Delaj u aktivizua në minutën e 68. U aktivizua në minutën e 68 duke marrë vendin e Thomas. Dhe tani zëvendësohet nga Shekaj. Një zëvendësim i cili nuk rezulton as pak efikas. Uikaj, vendosën zotrim topit, pikrisht ishte Shekaj e cili dhatë asis, por mbyllë mbrojtja, që në vendimin në shgoditje nga këndi, goditja e dytë për skuadra e Veleçikut, të me mjafnir topin Uikaj, por umbet mundësin, umbet shansin për të rrezikuar. Goditja e dytë nga këndi, pram topit se ishte shtatë shkurtëri, Uikaj. Kështë momenti, nga do të ta evitonte këtë goditje nga këndi. Topi del nga zona, Banushaj, Balaj, Bega kërkon hapësirën, gjithnjë Bega kërkon të djathën më pas. Goditja totalisht e gabuar e futbolistit sapo futën në fushën e lojës Shekaj. Me shumë qetësia e fundore. Topi gjatë të Shmeta e cili arrin të evitoj për një moment, por ka rivënë me duar për skuadrën Veleçikut. Tjetër ndryrje Metës të gabuar, ka goditje dënimi për Kopligasit. Goditje dënimi e fituar nga Smiley. Topi pa adres, mbi mbrojtja Bega, Smiley, topi kjo e pas, tek Kacupaj, Čokaj, Rajčević, kron tjetër, Banushaj, ka shqetësime për numërin 2, Kacupaj, Uikaj, në kron e majtë, topi brënda zonës, kërkot Smiley, mbyll Meta, Bega, Lami në pozicion të regullt, Lami shmangu të shtrajnë goditja, 0-1 realizon Veleçiku. Lami në minutën e 111 realizon një moment pasigurie, mjafton për të realizuar golin, skuadra Veleçikut, realizon Lami. Goli realizuar pikërisht me startin e shtesës së dytë. Mjafton një moment pasigurie në mbrojtjen e shkumbinit për të realizuar golin e avantazhit nga njeriu që më pak e prisnin. Lëviz mjaft bukur në hyrjet zonës e shmang kundërshtarin. Goditja e menjëhershme në rrjet ndalet. Ky është momenti, lëvizje mjaft e bukur pas goditja. Realizon Veleçiku.
nga një tjetër kënd, goli realizuar falë e gjithë radio televizionin shqiptar. Tërsisht në sund të një skuadra shkumbinit për të realizuar golin e barazimit. Kujtoj që luan nga minuta 59 me një lojtar më pak. E gabuar, shkakton tension të një. Dueli Lami. Ekonomin, kërkohet dhe ndihma stafit mjekësor për dy futbolistët të cilët kanë mbetur të shtrirë në fushën e lojës. Ky është momenti i duelit, ndryje deri diku e pavullnetshme në përpjekje sipër për të larguar topin, por ka një dorë në xhepin e Andi Koçit. Të dy futbolistët të cilët të qëndrojnë në fushën e lojës së shtrirë kanë një karton të verdhë, ndërkohë ndjekim edhe një herë tjetër golin realizuar Fesën në kampin e dhe në stolin e Koplikasve, por ka patur një dorë në xhepin e Andi Koçit. Ekonomi dhe Lami që ndrojnë të shtrirë në fushën e lojës. Të dy futbolistët kanë një karton të verdh. Shohim vendimin e kryesorit. Kartoni verdh. Me shumë mundësi është Lami ai i cili do dalë nga fusha e lojës. Kartoni verdh. Kartoni verdh është i dyti, barazohet numri 1 i futbolistëve në fushën e lojës. Është kartoni i dyti verdh. Kur kanë mbetur 6 minuta nga fundi, barazohet numri i futbolistëve në fushën e lojës. Autori i golit largohet me kartonin e dytë të verdhë. Barazohet numri i futbolistëve në fushën e lojës për këtë ndërhyrje. Ersi Lami. Tensionohet gjendja edhe në shkallët e stadiumit. Është një fotokopje e sezonit kaluar së skuadra Veleçikut, ajo e cila arrin të siguroj qëndrimin në kategorinë e parë. Realizoi në minutën e 111 Lami golin avantazhit për skuadrën e Veleçikut. Vetëm 3 minuta më pas në shkohet me kartonin e dytë verdh, shansi për skuadrën e Shkumbinit. Janë pikërisht minutat e fundit. Momente të cilat kanë ndezur totalisht të përballje. Meta krosimi i lartë brenda zonës, Bjerdha, fantastik. Fantastik Bjerdha. Arrin të ndal të goditje me kokë. Kërkon një stopin me shpejtësi për zënë për fasim brojgjën. Është Sheka edhe Uikaj, por ndryje vendimtare e Gjylit. Kam betur i dëmtuar. Lejon avantajë kërësori ekonomi. Bullari, fton aksion në Lilën. Është kapiteni Gjyra, ndryje vendimtare e Begës. Arrin të evitoj këtë moment topi larguar. Ekonomi përpiqet të shtypë para skuadrës Shkumbinit. Tani gjithçka është e barabartë në fushën e lojës përsa i përket lojtarëve, por jo në rezultat. Është Veleçiku ajo e cila kryeson 1-0 topin thellësi. Arrin vendosur zotrim Smaili, kapsir Smaili, shqetësimin e metës gjithë Smaili. Smaili nuk arrin godas. Meta fantastik largon topin shumë pranë golit dytë Veleçiku. Në këtë kundërshtim, por ndoshta nuk ka energji dhe dura, Smaili mund kishte vendosur golin e nokautit në këtë finale. Sprinti, por mbyllet hapësira nga Meta. Rivënia anësore e merr me shumë qetësi skuadra e Veleçikut. Topi tek Banushaj, por gabon ky i fundit. Ky është momenti i goditjes së dënimit. Meta krosimi i tij, është prekja e Bullajit, në mos gaboj dhe më pas Bjerdha merë totalisht frontin e herojt në këtë përbalje për skuadën Koplikase. Nda një gol, thuajset sigurt. Në petoj të mtuar Bega.
3 minuta nga fundi i kohës shtes. Ersi Lami, jemi sërish në të njëjtat pozita të një sezoni më parë, ndryshon vetëm minuta e golit, e shtu ndryshon edhe pozicionimi dy skuadrave, ishte Shkumbini ajo e cila zbriste një kategori më poshtë, ndërkohë me këtë rezultat Shkumbini do të vazhdoj që ndërë një kategorin e dytë, por gjithësësi ka një tjetër shans për të arritur kategorin e parë. Do të luaj pikërisht me skuadrën humbëse në përballjen Elbasani Luzi për të siguruar vendin e lënë vakant nga Kamza. Top në thellësi Djerva nduar e ka, natyrisht do të marrë sekondat e tij në dispozicion të skuadrës. Natyrisht do të jetë një tjetër shans për skuadrën e Shkumbinit për të siguruar kategorinë e parë për të rikthyer, duket sikur me të spujtin e parë e humbet për balë Veleqikut, e cila mbetet të për Shkumbinin e kocë e vështirë e pa thyeshme. Natyrisht kjo është autokritika e skuadrës koptikase për fundin e zhvilluar të sezonit, dy humbje rradhazi për balë Burrelit dhe Shënkollit, thonë që skuadra të rënditë në vendin e 9 për të luajtur këtë finale. Një top që shmanget në kraun e djathtë Smaili, është i vetmi i cili duket se ka energji të dhura. Gjithë Smaili Sheka kërkon topin, pasimi në kraun tjetër, arrin vendosë zotrim topit të Rajcevic, humbet shansin për të goditur, mbyll Gjyla sërish, topin mbetet në zonën e Shkumbirit, por në duar dhe Ajazit. Kemi hyrë tani në minutën e 119, minutë cila e zaurohet dal nga dal. Lëviz mjaft bukur Bega në kraun e majt, gjithë një Bega. Avancon Bega, goditja me të majtën, shfrenon fantazin, mund kishte krosuar, mund kishte një asis, por tenton goditjen. Nuk kemi as rivënje fundore, por vetëm rivënje me duar. Të tërsisht i gabuar, i goditur nga Bega. Janë sekondat dhe minutat e fundit, janë grimësat e fundit të kësaj finale. Skuadra Veleqikut të shumë pranë për të siguruar qëndrimin edhe për një sezon tjetër në kategorinë e parë. Lida gabon për një moment, Meta, gjithnjë Meta gabon, e Ismaili ka rikuveruar. Gjithnjë Ismaili, janë dy topa në fush, janë dy topa në fush. Lejon avantajin Andi Koci, Uikaj përballë Ramazanit, gjithnjë Uikaj e shman në momentin e parë, Uikaj goditja, Jazi, fantastik i pakalueshëm. Në rrasë e Veleqiku arrin të fitoj përballë Shkumbinit, Uikaj nuk e bëndi qka t'il përballë Ajazit, e kanë këthyre një qështje personale, del fitues Ajazit sërish, bënd që s'ka mjaft mirë Uikaj, shmang Ramazanin, goditja tërsisht e letë, një krat kuptueshëm, 2 minuta shtes, shtes mbi shtes, jemi në të parën, luet minuta 121 e kësaj përballje. Smaili, Uikaj, rivënje me duar për Shkumbinin. Meta, tjetër i vëni me duar, kishte shancin në këmbët e ti Uikaj, por nuk ja doli. Ajazi është i pakalueshëm për Uikaj. Gjithnjë Ajazi kërkon shumë skuadra ti për parë, banë në kraun e parë, skuadra ti për mposhtet 1-0. Vendos goli Ersi Lamës. Banushaj, topi këtër pas, vëllë Forts, Kacupaj. Uikaj në duelin me Ajazin, del sërish fitues Ajazi, del sërish fitues Ajazi. Ramazani, topin thelsi, janë shanset e fundit të përpjekjet e dëshpëruar të skuadrës së Shkumbinit për gjetur golin e barazimit për ta dërguar këtë sfidë në limite dhe penaltive. Isaj,
topi kthyer brenda zonës rrezikshme, është bala ja i cili arrin të rikuperojë topin në kërkim të mbështetjes nga Gjithë. Bala shkakton faull, godinë dënimi për shkëmbinin. Kanë mbetur diçka më pak se 30 sekonda nga 2 minuta shtesë të akorduar nga arbitri i katërt Klodian Shahini. Goditje dënimi do ta mbyllë në sum skuadra e Shkumbinit. Ka shansin e fundit të kësaj përballje për gjetur golin e barazimit. Ky është momenti. Gabon Balaj mund ta kishte larguar topin në ndihmë të skuadrës Vjen dhe Ajazi. Do të ishte jashtëzakonshme në rast se Ajazi do të realizonte. Ka një merit të madhe sepse skuadra e Shkumbinit të paktën ka pësuar vetëm një gol. Ka mbuar në 3 raste të tjera golin, thuajse një gol sigurt për Ballurka, për Çentrum me Kosimi larg nga zona shtu dhe Dit Vjerdha në vështirësi ka larguar, ka grushtuar. Andi Koçi numëron sekondat e fundit dhe vjen sinjalizimi, Shkumbini nuk ja del, është Veleciku, ai i cili arrin të siguroj mbi etesën dhe për sezonin tjetër në kategorinë e parë, ndërkohë Shkumbini nuk ja del të siguroj me këtë match point të parë nëse ata ta konsiderojnë të tillë përballë Velecikut. Janë sërish koplikasit ata të cilët fitojnë këtë finale përballë Shkumbinit, ashtu si një vit më parë me të njëjtin rezultat 1-0 vendos goli i futbollistit Lami në minutën e 111 në ndeshje me shumë emocione. Ndoshta rastet kanë munguar, por jo emocione në fushën lojës. Ky është goli që vendos këtë finale. Kujtoj që Shkumbini do të luajë një tjetër ndeshje me skuadrën në humbës midis Elbasanit dhe Luzit për të siguruar shansin e fundit që ka për të siguruar ardhjen në kategorinë e parë pasi u rendit e dyta pas devollit në kategorinë e dytë. Ishte e gjitha kjo finale të dashurisë të radhë televizion shqiptar nga Tofik Jashari. Arrin të fitojë Veleçiku duke siguruar kështu edhe në sezon tjetër qendrimin në kategorinë e parë. Shpresoj keni defruar nga unë Merido Alia bashkë me të gjithë.